Në pjesën e fundit të emisionit 7+5 për ditën e sotme, kemi një politikane e cila me bindje mund të them që i mungon skenës politike në Shqipëri në këtë moment. E i mungon për shkak të seriozitetit, për shkak të pjekurisë, eksperiencës që ka pasur dhe asaj çka ka transmetuar në politikën shqiptare. Atëherë kur ndoshta duhej më shumë, vendosi që të tërhiqej nga politika duke bërë një gjest që në fakt shumë rrallë e jemi mësuar që ta shohim në politikën shqiptare. Këtë gjest me mua në 7+5 është zonja Valentina Leskaj, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Përshëndetje. Shumë kënaqësi që çajin e mëngjesit po e konsumojmë së bashku sot. Edhe për mua shumë kënaqësi, se kam kohë që s'kam qenë ke vizionit. Zonja Leskaj, ka ndryshuar mëngjeset tuaja që kur jeni shkëputur nga politika, ka pak kohë në fakt po. Sa ka ndryshuar? Në fakt ka ndryshuar, jo shumë, sepse pavarësisht se kam ikur nga politika, po nuk kam ikur nga angazhimi. Dhe për mua, për konceptin tim, angazhimi nuk është vetëm edhe thjesht në politikë. Unë kam qenë njeri angazhuar. Kam qenë i angazhuar para se të hynë politikë, kam fjallën, sepse kam qenë shoqërinë civile. Dhe njeri që është mësuar, i angazhuar, naturisht e ka të vëshirë që të pushoj se qeni i angazhuar. Por naturisht ka ndryshuar. Do të thotë që zakonisht unë ditën e punës e nisë pak më vonë tani, në krasim, me kohën që kam qenë në politikë. Por, natyrisht, edhe gjatë ditës, agenda shpesh ka një natyrë tjetër. Ka qenë e vështirë në fakt që të linim kontaktin së bashku sepse agenda juaj ka qenë shumë e ngarkuar në fakt në këtë ditë të fundit. Kështu është gjithmonë përveç se e nisni pak më vonë, le të themi mëngjesin sesa nga koha kur ju ishit në politikë. Kaloni më shumë kohë me familjen tani, kam përshtypjen. Po padyshim që kaloj më shumë kohë me familjen, por nuk është se jam dedikuar, do të thosha, 100% kohës me familjen, sepse, si që thash, unë jam mësuar me angazhim, por edhe për arsyen që edhe familja është mësuar me këtë sjelljetimen, do thoshe, por naturisht, jo vetëm që i japë më shumë kohë, po përpiqem që të plotësoj dhe atë boshllëqe që unë kam lënë nga koha që kam qenë angazhuar në politikë, ku pse më të drejtën i kam munguar familjes. I kam munguar jo vetëm edhe thjesht për shkak të angazhimit këtu, nuk është vetëm çështja e parlamentit, po unë kam drejtuar qarqe të vështira, siç ka qenë qarku i Elbasanit, që është një qark shumë i madh dhe natyrisht me problemet e veta dhe më vonë para se të largohem nga politika edhe qarku në Vlorës, do të thotë që është një angazhim shumë i madh për sa i përket kontakteve, jo vetëm dhe thjesht me zonën tënde, por kur drejton një qark, natyrisht që ke shumë angazhim edhe për zonat e tjera. Nuk kam lënë malësi, po them, të Gramshit apo të Librazhdit apo të Elbasanit, të Shpatit apo të Peqinit. Po flas, apo qoftë edhe në Vlorë, pa i shkelur me kë. Zonja Leskaj, ju jeni ndoshta e vetmja kryetari grupi parlamentar, keni qenë e vetmja, kam përshtypjen, nuk kemi parë në Shqipëri që kanë pasur grupe parlamentare. Dhe kjo sigurisht ju ka marrë shumë kohë dhe edhe energji, jo në pak raste. Vendimi për të shkëputur nga politika, ka qenë i mirëmenduar? E kishit pasur të konsultuar më parë? Ka qenë i vështirë ndoshta se një vendim për ta marrë? Shikor, natyrisht që nuk është një vendim i lehtë. Se ishte i papritur për ne. Nuk është një vendim i lehtë, sepse mbasi ke investuar, je lidhur shpirtërisht, unë se kam pasur vend punë politikën. Si që thash më parë, kam pasur angazhim. E ti je e lidhur dhe nuk është se je e lidhur në vetvete, do të thosha, me politikën si politikë, po je e lidhur me njerëzit. E në mënyrë veçantë je e lidhur me njerëzit të cilët kanë mbështetur, të kanë ndjekur, të kanë votuar. Elektoratin, dhe absolutisht me elektoratin dhe unë kam marrë mesazhe pa fund ditën që kam bërë deklaratën që do të largohesha dhe nuk do të kandidoja më në parlament. Pra, është edhe një lidhje shpirtërore përveç se aktivitetit, le të themi, tjetër politik. Nuk ka qenë vendim i lehtë, por në fakt ka qenë një vendim cilin unë nuk e kisha marrë ditën e fundit. Ishte një vendim që unë e kisha marrë me kohë, madje thoshja që unë kisha ca kohë që i bëja pyetjen vetes çfarë po bëj unë këtu. Dhe e di pse, pranvera, sepse po e shikoja që nuk prodhohej më politikë. Ajo politika cilësore që vlerësoj. Parlamenti po nuk gjeneronte politikë, sepse kaloi nga diskutime për çështje, për cilat pa dyshim parlamenti duhet të diskutoj, sepse për atë ekziston,
kaloi në një parlament, do thoshja sharjesh, balte, pra e gjithë debati politik në parlament u transformua nga një debat mbi çështjet në një debat mbi emrat dhe mbi gjëra periferike, përveç asaj, sepse kjo ka të bëjë edhe me kulturën e secilit dhe natyrisht kjo pastaj tregon cilësinë edhe të deputetit në parlament, por nëse parlamenti nuk arrin që të përmbush pritshmëritë e publikut, e nuk po them për pritshmëritë e partnerëve ndërkombëtar, por sa kohë që ne jemi një vend që presim hapjen e negociatave, dhe jemi një vend në proces për të integruar në BE. E nuk po flas domosdoshmë për këtë pjesë, por po flas për pritshmëritë e publikut, sepse publiku dëshiron të dëgjojë më shumë për çështje që lidhen me jetën e ti. E di sa e rëndë është dhe sa keq ndjehesh kur ti kupton që kalon ligje në parlament për të cilat publiku nuk di asgjë. Pse nuk di asgjë? Jo se i mungon transparenca parlamentit, përkundrazi. Ne transparencën në parlament, të paktën që nga koha që kemi ardhur ne në parlament, janë vënë disa standarde, do thoshja, që janë të nivelit ndërkombëtar përsa i përket transparencës në parlament. Që nga botimi ligjeve për para se ato të kalojnë edhe në komision, duke dhe në akses dhe aktorëve të interesit, që ata të japin, po të japin kontributin e tyre, deri të vendosja e, le të themi, e kompjuterave edhe në koridorën e parlamentit, që gazetarët kanë akses atje, dhe natyrisht përmes gazetarëve ka akses publiku. Dhe seancat dëgjimore, regjistri për shoqërinë civile, ftesat, pra nga pikpamja e vendosjes standardeve ne kemi bërë, nga pikpamja e funksionimit, dhe unë besoj që këtu është kyçi, që sa ne kemi arritur të kemi një parlament të demokracisë funksionale, e këto janë gjërat, kjo nuk është teori, kjo është praktik. Kjo është efekt në jetën e njerëzve. Pra, njerëzit nuk arrin dot të kuptojnë dhe të marrin vesh çfarë po votohet në parlament, ku preken interesat e tyre, çfarë të drejtash duhet dinë ata, sepse në fund fundit në çdo ligj qytetarët kanë të drejta dhe detyrime. Nuk kuptojnë gjë, sepse sa fillonte diskutimi në parlament, nuk flitej për ligjin, po flitej, do të thonë, për emrat. Nga kjo pikpamje, unë kisha këtë dilemën. Dhe e kam thënë dhe njërë tjetër në parlament, i kam bëj pyetjen vetës çfarë bëjun këtu. Në qoftë se ti nuk arrin thotë që të ndryshosh gjën, atëhere mendoj që mund të bësh një gjë tjetër. Por ajo arsye që unë e kam thënë në televizion, është vërtet shumë e sinqert që duhet ju hap rrugë të rinjve, ne flasim gjithmonë për të rinjt politik, dhe në qoftë se askush s'do lëvizi, natyrisht s'do ketë hapësira për të rinjt, dhe kam thënë që unë dua ti hap rrugë një të reje, sepse besoj për një politik më të mirë me më shumë gra në politik. Me një politik të orientuar më shumë nga hallet, nga problemet dhe nga interesat e publikut, në qoftë se ka më shumë gra në politik. Këtë e besoj si qërishë. Zënja Leska, ju bët një gjest fisnik u larguat për t'i hapur rrugën të rinjve, grave dhe vajzave të cilat janë të reja, por jo vetëm. Tani që shikoni nga larkë politikën, që shikoni nga larkë parlamentin, si ju duket? Natyrisht kam keqardhje, sepse parlamenti sot shumë është një parlament, është një gjysmë parlament, se natyrisht që opozita është e domosdoshme në parlament. Demokracia nuk mund të jetë funksionale me një gjysmë. Dhe kam padyshim që kam një keqardhje që është ky parlament që dakord shkon majoranca, bën ca diskutime, miraton ca ligje dhe kaq. Ndërkohë që një nga kërkesat themelore që është diskutuar dhe dje në Këshillin e Integrimit, një nga kërkesat themelore dhe të kritereve të Kopenhagenit është dialogu politik në parlament. Dhe në qoftë se ne nuk arrim që të kemi një dialog politik në parlament, kjo është një kosto e madhe për vendin, sepse në momentin që në parlament funksionon dialogu politik, në momentin që në parlament është edhe opozita, me këtë nuk duhet të them që opozita do miratoj çdo gjë që diskutohet, natyrisht, por ligjet, politikat, strategjit bëhen më të qëndrushme, sepse si juve e dëgjoni, opozita sot thotë që unë sa të vinë nesër do të ndryshoj këtë ligj dhe do të ndryshoj atë ligj. Dhe thelbi
që shoqëria të funksionojë, që shoqëria të ecë përpara, është që ligjet dhe politikat të jenë të qëndrueshme. Të rezistojnë. Nëse ato nuk i qëndrojnë kohës dhe fillojnë gjithmonë nga e para, padyshim që vendi nuk mund të ecë përpara. Zonja Leska, një tjetër gjë që dua të prek tani është se ju keni pasur jeni nga të paktat politikane që jo vetëm kur keni qenë në politikë, por edhe më parë keni qenë shumë të angazhuara me strukturat e Bashkimit Evropian, me ndërkombëtarët edhe më pas kur ju keni qenë pjesë e politikës. Shqipëria ka një moment shumë të rëndësishëm, qershorin e 2019-s që pritet çelja e negociatave. Mendoni se do të kemi një përgjigje pozitive duke parë surin deri tani? Unë besoj që edhe mbledhja djeshme e këshillit të stabilizimit është një sinjal pozitiv. Natyrisht që detyrimet janë aty dhe janë theksuar edhe ditën e djeshme. Janë ato detyrime që ne i dim dhe që ka kohë që na i përsërisin partnerët ndërkombëtarë. Por, duke qënë se do të filloj edhe procesi negocimi do të fillojë nga nenet 23-24, që janë edhe jo vetë leta, janë padyshim të vështira, që kanë të bëjnë me drejtsinë, me gjyqësorin, me lirinë, me çështje sigurisë, gjithashtu që janë theksuar edhe dje, sepse çështjet e sigurisë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon dhe çdo vend anëtar ose le të themi që i përket këtij rajoni ka detyrimet e tij, siç janë diskutuar edhe ato për Shqipërinë. Pra, të gjitha këto çështje natyrisht që kanë nevojë për një dialog edhe për konsensus, pse jo. Po them që ne kemi një ligj i cili është bllokuar, që ka të bëjë me gjyqësorin apo siç e quajmë ligji për shkollën e magjistraturës. Çka pengon reforma në drejtësi? Reforma në drejtësi është një nga çështjet kyçe për hapjen e negociateve. Nuk është vetëm reforma në drejtësi, është padyshim reforma në drejtësi, po janë të lidhura gjërat dhe të ndërvarura, është reforma në drejtësi, lufta kundër krimit, lufta kundër korrupsionit, të vazhdohet me konsekuencë dhe të rriten ritmet për sa i përket edhe asaj që është filluar në luftën kundër krimit, edhe korrupsionit. Natyrisht duhet të vazhdojë reforma në drejtësi. Është një hap pozitiv që është vlerësuar dhe nga partnerët ndërkombëtar çfarë është bërë deri tani edhe me reformën drejtësi, por këtu duhen dy palë. Pra duhen të dy palët të jenë të angazhuara seriozisht për ta çuar përpara. Është reforma zgjedhore, nuk duhet harojmë, sepse jemi shumë vonë me reformën zgjedhore. Kemi një datë të rregulluar. Nuk ka nevojë që të na i thonë ndërkombëtarët sepse ne i dimë datën zgjedhore. Ajo që është lajmi mirë ose të paktën me sa un kam informacion, ka filluar të ketë një kanal komunikimi, pra mes palëve, përsa i përket reformës në drejtësi, dhe ky është një lajmë i mirë. Reformës zgjedhore. Më falë, reformës zgjedhore. Pra, ka një kanal komunikimi paktën mes PS-s dhe mes PD-s për çështjen e reformës, dhe kjo duhet përfundoj sa më parë. Di që nga Partia Socialiste, pra nga grupi që drejtohet nga Bledi Çuçi, nga Partia Socialiste, ka një paket që është përgatitur e cila mundëson realizimin e gjitha komenteve dhe rekomandimeve që janë bërë nga Udhiri për zgjedhjet. Vitin tjetër janë zgjedhjet në Parlamentin Evropian. Mendoni se kjo mund të ndikojë? Si ose mirë? Natyrisht që sa herë që ka zgjedhje dhe Parlamenti Evropian duhet jemi të vërtet dhe të sinqertë që ka problemet e veta dhe edhe vetë brënda Parlamentit Evropian. Por përgjithsisht sa herë që ka zgjedhje, proceset e tjera kanë një lloj nga dalsimi, ose më shumë se sa nga dalsim, kanë një ullje të vëmëndjes. Le temi që vëmëndja me madhe shkon të procesi zgjedhjeve, por unë besoj që realisht besoj që në qershor të 19-s do të hapen negociatat, po kjo ka edhe një proces teknik. Ka një proces teknik të cilin ndonjëherë ne e harrojmë. Ne flasim procesin politik dhe këto që diskutuam natyrisht janë dhe procese politike, po ka një proces teknik që nuk është proces i lehtë. Ky që ka nisur procesi shkrim, që ka nisur që vitem ko? Po, dhe procesi
pregatitor për të filluar hapjen e negociatave. Sidomos, puna me nenet 23 dhe 24 është një proces i vështirë të cilin ndonjëherë ne harrojmë, që ka të bëj edhe me kapacitetet institucionale. Andaj duhet për mua, këshilla ime modeste është, që duhet më shumë vëmendje edhe të kapacitetet institucionale të cilat shtyjnë për para procesit. Bëjnë punën e tyre. Vendet e tjera kanë marrë edhe ekspert nga jashtë. Bëjnë punën e tyre, naturisht. Zonja Leskaj, eurodeputeti Kukan ka në një intervist në një televizion shqiptar ka vënë theksin të dialogu politik. Duhet pa tjetër dialog politik që të kemi një përgjigje pozitive. Në fakt, opozita thot nuk themi në parlament pa pasur veting në parlament. Mendoni se është i nevojshëm vetingu? Atëre, duhet të them një gjë, edhe më lejo që të them dy fjalë. Unë kam një respekt të jashtëzakonshëm për zotin Kukan, si njëri që e njeh shumë mirë procesin, njëri që e njeh shumë mirë në toshja çështjen, si njëri që njeh shumë mirë Shqipërinë dhe rajonin, si njëri që ka kontribuar shumë, unë kam bashkëpunuar shumë me zotin Kukan, në kohën që drejtoja delegacionin tonë, në Komitetin e Stabilizim Asocimit, një njeri që në fakt është i djathë, por që është model përsa i përket sjelljes së tij lidhur me qëndrimet që ka mbajtur në procesin e integrimit. Por ai ka shumë të drejtë në këtë çështje, sepse pa dyshim që dialogu politik, si që thashtë dëmë përpara, është një nga kriteret themelore të Kopenhagenit. Ai po këmbull në përmbushjen e një detyrimi që ne na buron nga kriteret e Kopenhagenit, dhe jo formalisht, po dhe përshkak që çështja e qëndrueshmërisë së ligjeve, të reformave, të politikave, është esenciale për bashkimin Europian. Do të thotë që është një garanci. Kjo është një çek, është një garanci për bashkimin Europian. Në qoftë se ka dialog politik, reformat janë më të qëndrueshme, atëherë bashkimi Europian bindet që s'ka më kthim mbrapa. Do të thotë që kur bën të dyve. Sa i takon vetingut politik, jam absolutisht për veting politik, por, dhe duhet ta theksoj këtë, se ndonjëherë fjalët që thua të nxirren nga konteksti dhe më kanë ndodhur ditët e fundit, por një veting politik real, i cili përfshin jo vetëm thjesht individin si individ që është në politik, sepse kjo me këtë formë nuk ja gjendot kur rënjët korrupsionit, po të përfshi edhe familjarët e politikanëve. Pra, një veting, jo për thënë që po bëjmë veting, po të bëhet një veting i cili zbardh vërtet të vërtetën, dhe unë në qoftë se kam qenë shumë e apasionuar pas reformës drejtësi, po ju a them që një nga dhe mbetem, një nga arsyet është që këto reforma duhet të zbardhin kush është kush në politikë. Sepse në qoftë se ne nuk zbardhim kush është kush në politik, pa dyshim që krimi dhe korupcioni do vazhdojnë dhe ndonjëherë më shumë bërtasin ata që janë më të zhytur. Kështu që në qoftë se një reformë e vërtet, qoftë se një veting vërtet, zbardh se kush është kush në politik, kjo është, do të thoshja, zgjidhja përsa i përket luftës kundër krimit dhe korrupsionit, sepse nga politika buron për fat të keq. Kur njerëz të korruptuar vinë në politik, pa dyshim që aty fillon dhe gjenerimi i korrupsionit. Keni një këshill për kolegët tuaj të mazhorancës, por edhe për opozitën, në këtë moment që kur klasa politike shqiptare duhet të tregojë sa më shumë maturi, që të bindim edhe europianët, që ne e meritojmë që të jemi pjesë e familjes madhe. Unë nuk preferoj që t'i jap këshilla, sepse se cili e di vetë, por do thoshja, do doja të, edhe do dëshiroja shumë që të shifja një parlament funksional, kur të gjitha palët kanë prioritet dhe vënë mbi çdo gjë interesat e publikut, interesat e atyre njerëzve të thjeshtë. Unë ju falenderoj, ishte shumë kënaqësi që ishte të mëngjes me mua në 7:05 dhe tani që nuk keni më pjesë e politikës, shpresoj që të jeni sa më shumë në studio televizive për të dhënë kontributin tuaj, sepse fjala ndonjëherë është shumë e rëndësishme. Faleminderit dhe po them diçka, dikush dje kishte shkruar që Leska i kthehet politikës, për shkak se kam qenë në një televizion tjetër. Dhe kthimi im në studio nuk do të thotë që unë jam kthyer politikës, por si qytetare e angazhuar, natyrisht që
Unë jap mendimin tim për çështjet që kanë të bëjnë me interesat e vendit tim. Nuk jeni këtu politikës, por nuk keni hequr dorë asnjëherë nga angazhimi dhe kështu që ky është një angazhim qytetar dhe unë shpresoj që të vazhdoni ta bëni sa më gjatë sepse në fakt është në dobi edhe të Shqipërisë. Faleminderit, ishte shumë mësi. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 për ditën e sotme. Për këtë të premte, unë ju uroj një fundjavë sa më të mbar, ne do të takohemi të hënën në 7:05 në studio. Miropafshim.